Tre automjete janë përfshirë në një aksident në aksin Lezhë-Milot, ku si pasojë përplasjes një prej makinave është përmbysur duke shkaktuar edhe një viktim. Ai është identifikuar si Bledi Sokoli, ndërkohë që edhe një person tjetër është plagosur. Aktualisht ai ndodhet në spital nën kujdesin e mjekve. Sipas dhënave të para, mjeti tip Opel, ku udhëtonte viktima i moshës rreth 30 vjeç, ka qenë duke kryer një parakalim kur është përplasur fillimisht me mjetin tip Ford dhe pasaj ka goditur një tjetër makin tip Forestrat që vinte përball saj. Aksidenti shkaktoi edhe trafik disa kilometra në këtë aks rrugor.